Besa na preve në Bes, ishte kjo një ndër pankartat që mbani në duar maturantët e qytetit të Durrësit, të cilët protestuan sot duke kërkuar mos vlerësimin e pyetjeve të provimit të dytë të maturës shtetërore, ata të letërsisë dhe gjuhës shqipe. Maturantët dursak u mblodhën këtë të shtunë jashtë mjediseve të zyrës vendore arsimore, ku protestuan për disa minuta. Shkak është bërë provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë, ku sipas tyre provimi ishte i ndërtuar me pyetje subjektive edhe disa alternativa që ishin përfshirë nuk ishin pjesë e programit mësimor. Nxënësit kërkojnë rivlerësimin e provimit, mos vlerësimin për pyetjet jashtë programit dhe uljen e pragut të vlerësimit. Gjithë viti maturantët ka shkuar me tërmete, me Covid, me viruse, me karantinë. Mësimi online nuk ka qenë është kryer, po nuk është se ka dhënë rezultat se nuk mësohet një lloj siç mësohet në shkollë, ashtu edhe nëpër internet. Tani ne kërkojmë të bajnë fjalat që kanë dhënë. Lehtësirat e provimit nuk ishin aty, 25 pyetje ishin shumë të vështira dhe nuk ishin lidhje fare me programin, me gjithë sezonin që doli dje në televizion. Tha shumë pyetje ishin të përmbajtura në program, por që ishin. Ne kërkojmë që të kemi një rivlerësim të provimit, një rishikim dhe të na marrin përbaz ato që themi se nuk kemi dalë këtu kot. Kemi dalë për të protestuar për drejtat tona. Na premtuan për gjitha gjërat dhe asgjë nuk mbajtën. Ku çfarë ishte testi? Ai test që ne na bën nuk ishte asgjë nga programi. Ne kërkojmë të na rishikohet përsëri testi dhe kërkojmë që të mos na vlerësohet asgjë që ne s'kemi pasur në program. Kjo është një drejtë tona që ne po e kërkojmë. Teza që ishte komplet ndryshe nga ato që na ka premtuan, plus edhe niveli i pyetjeve ishte mbi mesataren edhe koha nuk ishte mjaftueshme të paktën të na linin edhe një gjysmë ore tjetër që të kishim mundësi për të zgjidhur më shumë. Nga ana tjetër, në provimin e rallës, atë të matematikës, maturantët dursak kërkojnë që të shtohet koha e qëndrimit në provim. Të ishte, më thënë, është një mendim shumë i mirë, plus edhe matematika që do një kohë më të lartë për të zgjidhur ushtrimet. Janë 2600 maturantë në Durrës, të cilët po i nënshtrohen provimeve të maturës shtetërore, që këtë vit për shkak të COVID-19 i vuri në vështirësi. Pasi një pjesë të mirë të vitit shkollor, ata i zhvilluan online. Ndërkohë, Ministria e Arsimit kishte premtuar thjeshtëzime për shkak të situatës së krijuar nga pandemia. Maturantët ankohen se testi i lëndës së letërsisë duke sikur synonte t'i kapte matë dhe jo të maste njohurit e tyre.